Kujt ja merrte mendja, ja maska me domate që bën mrekulli për fytyrën tuaj. Ndoshta nuk e keni menduar, por lëngu i domates ka shumë efektshmëri dhe dobi, sidomos për lëkurën tuaj. Për të përfituar lëngun e domates duhet fillimisht të merrni domatet, t'i hiqni lëkurën dhe grijini imët. Lëngun kullojeni në një sitë të vogël dhe më pas aplikojeni mbi lëkurë dhe e lini për 15 deri në 20 minuta. Pas këtij momenti shpëlajeni fytyrën me ujë të ngrohtë. Ja disa nga benefitet që ky lëng do të sjellë për lëkurën tuaj. Lëngu i domatës do të reduktojë njollat e zeza që mund të keni në lëkurë. Lëngu i domates do të tërheqë lëkurën tuaj dhe do të reduktojë gjithashtu rrudhat e moshës. Kjo recetë do të zbehë pore të mëdha dhe i jep një shkëlqim natyral lëkurës tuaj. Prandaj provojeni sa më parë.